Sekretari për çështjet ligjore. Çlirim Gjata ka marrë 284 vota. Marinela Ziu ka marrë 37 vota dhe 7 vota janë të pavlefshme. Për sekretarin organizativ, Said Dolapi ka marrë 258 vota. Lulzimo Muri ka marrë 60 vota dhe votat pavlefshme janë 10. Për sekretarin për çështjet zgjedhore, Ivi Kaso ka marrë 221 vota. Dorian Gjomarkaj ka marrë 100 vota dhe 7 vota janë të pavlefshme. Për sekretarin për burimet njerëzore, Ervin Minaroli ka marrë 278 vota, Minushe Laze ka marrë 44 vota dhe 6 vota janë të pavlefshme. Bazuar në këtë rezultat, në mbështetje të nenit 50, 55 dhe 57 të statutit të Partisë Demokratike, fitues për secilin pozicion janë sekretari përgjithshëm Gazmend Bardhi, sekretar për çështjet ligjore Çlirim Gjata, sekretar organizativ Said Dolapi, sekretar për çështjet zgjedhore Ivi Kaso dhe sekretar për burimet njerëzore Ervin Minaroli. Pas një pushimi të shkurtër, ne do fillojmë procesin e numërimit për kryesinë e partisë dhe diku nga mbrëmja besoj do shpallim rezultatin për anëtarët e kryesisë partisë fitues për 4 vitet në vazhdim. Faleminderit.